Je, për mua, për mua, di çaj e diati. Ti për mua je nxënës. Sigurisht, jam nxënës i Enadës, jo Joti. Unë nuk gjykoj si profesionist. Ama, ama, unë gjykoj atë që ti përfaqëson. Që je igli. Dhe igli në këtë rast nuk di të luaj dhe nuk di të kërcej. Dhe aq më tepër nuk di të dëgjoj. Ky është problemi. Po kampionët dëgjojnë pra, jo igli. Po ti pse hoqe xhaketën ti? Pse hoqe xhaketën ti, Ermal? Ti diet se bëhemi gati. Jo, jo, s'ka punë, s'ka punë. Dëgjoj. Okej. Tu ka vesh dashuri, vesh dashuri, dashuri. Kjo është gjëja. Ma kujdesu për Ermalin, sa i të paktën ka çfarë të heqin, ne të tjerë nuk kemi çfarë. Ermali e ka nga dëshira e kërcimit, se duke parë iglin që e pëlqeu, më sa kuptova, don ti bashkangjitet. Claudia.